Po nga debati me Trump edhe Biden, që dukshëm u favorizuar Trump edhe për gjitha ato që tha Blendi, ti vetë si e pe personalisht? Ka qenë një debat katastrofi, gati turpërues për një lider që unë dhe jo vetëm unë e kam çmuar, është një veteran i politikës amerikane i cili ka bërë për Amerikën, jo vetëm në 4 vitet e presidencës së tij, por gjithashtu si zëvendës president, pastaj si antar i Kongresit, senator. Kështu që ishte për të ardhur keq në fakt, kanë qenë një debat ku të gjithë syt kanë qenë të përqendruar pikërisht tek debati, ku mosha ka qenë faktor gjatë gjithë kohës, gjatë kësaj fushate elektorale për zgjedhjet presidenciale të nëntorit, dhe po pritej që Biden të shuante ato spekulimet apo dyshimet pikërisht me këtë debat. Ishte një debat që do të shihej nën lup pikërisht për të treguar pra ose për Bidenin, për t'i dhënë mundësi Bidenit t'i tregonte skeptikëve që ai ka vitalitetin, energjinë e dur, aftësinë mendore dhe fizike për të përballuar edhe një 4 vjeçar tjetër. Gjë që nuk ndodhi, madje gjërat shkuan edhe më keq nga atë shpritej. Biden ishte totalisht i për para Trumpit, i cili nga ana e tij gënjente, e sulmonte, do të kishte pasur mundësi të kundër përgjigjej, të replikonte, nuk e bëri dot, u shfaq i hutuar, e humbi në disa raste, i kishte konfuzion për politikat e veta për të cilat fliste, e mori pak veten pas fillimit të debatit, megjithatë dëmi ishte bërë dhe dëmi është i madh. Që prej atëherë, gjërat kanë ndryshuar për keq, gjatë gjithë kësaj kohe, muajve të fundit, Trump ka kryesuar në sondazhe, por diferenca ka qenë ngushtë 2-3 pikë përqindje, ndërkohë që tani ka një shkëputje më të madhe prej gati 6%. Tani ka goxha, nuk është pak. Dhe mund të përmbyset ato si rezultati i Francës, nuk e di atë. Ai vërtet po nuk po duket mirë. Por sipas të gjitha analizave gjasat janë të pakta. Do të ishte pritur që pas debatit të gjithë demokratët veçanërisht, të cilët janë në panik, duhet thënë, sepse në këtë pikë të garës kur po shpresojnë të mbajnë larg shtëpisë së bardhë njëri si Trump, i cili vjen me një barr kaq të madhe ligjore, kur shpresojnë të marrin shumicën e humbur në dhomën e përfaqësuesve, ajo çfarë po ndodh tani është katastrofike. Ka një përçarje të demokratëve në një kohë kur e gjithë vëmendja duhet të ishte pikërisht në strategjitë dhe mënyrën e mundjes së Donald Trumpit, e gjithë vëmendja është përqendruar tek mosha, tek çështja e moshës së Joe Biden, ashtu si ç'kishte premtuar që në fillim, por që tani është bërë edhe më rënd, është bërë dhe më turpëruese, do të thosha unë, për presidentin ku përfitet si profesore, po shumë e rëndësishme edhe mosha e Biden. Gjithsesi Rosalba marrim të skenarin sikur Trump triumfon edhe rizidhet president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Cili do të ishte ndikimi edhe çfarë do të ndryshonte për Europën? Do të ishte ndikim shumë i madh nëse Trump, tani të gjithë janë të fokusuar si ta parandalojnë Trumpin që të vijë në pushtet. Por nëse gjërat do të jenë ashtu siç janë, nëse sondazhet do të rezultojnë ashtu siç janë tani, ku Trump prin jo vetëm ndaj Biden, por edhe ndaj një kandidati tjetër të mundur hipotetik që do të ishte janë dy guvernatorë që përfliten i Michiganit edhe i Kalifornisë sigurisht, por më e mundshmja është Kamala Harris. Me Kamala Harris ngushtohet diferenca, megjithatë Trump do të ishte sërish triumfues, kështu që mundësia nuk është më e largët ashtu siç ishte në fillim të zgjedhjeve, kur po mendohej që të gjitha telashet ligjore të Trumpit, fakti që është dënuar, fakti që pret të dënohet edhe në tre gjyqje dhe çështje të tjera penale, bënin të mendohej që shanset do të ishin në anën e demokratëve. Megjithatë, kjo nuk po ndodh, dhe mundësia që Trump të rikthehet në pushtet po bëhet gjithmonë më e madhe, dhe sigurisht pasoja do të ishin kryesisht të ndjeshme sa i përket politikës së jashtme. Kemi parë deklaratat e Trumpit, e kemi parë ato në pushtet për 4 vite, e kemi parë se si vuri në dyshim ekzistencën e aleancës së NATO-s, që është aleanca kryesore ushtarake transatlantike në botë. Kështu që kemi parë qëndrimet e tij për Ukrainën, gjë e cila ka ngjallur shumë debate, ka thënë që do të jepte fund luftës për 24 orë, por pyetja që lindë është në çfarë kushtesh do ta bënte këtë, pasi duke praktikuar Ukrainën, ndoshta duke çuar përpara atë idenë e tij që të negocionte lëshimin e territoreve, sepse kjo është ajo që në thelb Trumpi Putin po kërkon. Edhe Putin është i gatshëm nëse i merr territoret, ta ndaloj qytetin. Ajo që duhet thënë është rusët po shpresojnë që të vi Donald Trumpi. Megjithatë, një gjë është e sigurt, që Donald Trump
Trump është i paparashikueshëm. Është i paparashikueshëm i tillë ishte gjatë viteve 4 viteve në detyrë. Kështu që unë para pak ditësh zhvillova në fakt një intervistë me një deputet ukrainas i cili ishte këtu në Tiranë dhe pyeta se si e shihnin ardhjen e mundshme të Trumpit, e cila nuk është më tani një mundësi e largët, por është një realitet. Edhe ai u përgjigj në këtë mënyrë që është i paparashikueshëm, mund të ndodhë më e keqja me të, sepse ai mund ta braktisë Ukrainën sigurisht nëse çon përpara ato idetë veta për paqen në 24 orë në kushtet e veta, por mund të bëjë edhe më të mirën. Ka qenë ai tha që na dha raketa Javelin fillimisht, Barack Obama tha nuk na i dha, kështu që asgjë nuk është, nuk përjashtohet me një njeri si Donald Trumpi, por që në këtë rast në pozitiv. Por që sigurisht do ndryshojë ndoshta mënyra se si Europa pastaj do të ndihet përballë një Amerike të drejtuar nga Donald Trumpi. Kemi parë të pasigurt në 4 vitet e udhëheqjes së tij në krye të shtëpisë së Bardh. Mendoj që e tillë do të ishte edhe tani. Kemi parë që të bëj thirrje që të fuqizohen ushtarakisht pasi të përgatiten për mundësinë e mos të qenit të Amerikës në aleancën ushtarake, mundësinë e zbehjes së mbështetjes së Washingtonit në drejtim të aleatëve në një kohë kur lufta në Ukrainë pogëlon dhe nuk ka ndërmend edhe të zbutet, në një kohë kur një luftë tjetër është akoma Izrael, e duke u djegur, është e gjallë ende ajo midis Izraelit dhe Hamasit, kështu që shumë ekuilibra do të ndryshojnë nëse Trump do të vinë në pushtet. Megjithatë edhe Biden, edhe vetë demokratët nuk janë aq optimist për mundësinë, edhe nëse do ta fitonte zgjedhjet, nëse do të ishte në gjendje të çonte përpara të mbaronte mandatin. Ndoshta jo, ndoshta jo, por ideja është e mbajtjes së zotit Trump pa u futur në shtëpinë e Bardh, kjo ishte. Sepse tani këto lidhen me gjëra të tjera, por lexoja në faqen Top Channel sot në mëngjes që NATO-ja do të ketë një summit që fillon nesër edhe zgjat deri në datën 11. Kjo për të situash për të parë se ku alianca është. Mark Rutte do të marri drejtimin e aliancës, që është një lider mjaft i pëlqyer nga të gjithë miki, shumë kujt. Është gati i ngjashëm me Stoltenbergun, kështu që nuk besohet që do të ketë në një ndryshim të madh në drejtimin e tij, po sigurisht që të gjitha këto zhvillime ndodhin në kontekstin e një prishjes së balancave nëpër botë. Kemi parë të djathën ekstreme që është rritur fuqishëm në Parlamentin Evropian, pam Francën që po rrezikohet të drejtohej nga djatha ekstreme për herë të parë në historinë moderne, kështu po deri në brëm darkë të gjithë titujt kanë qenë që Le Pen vjen në pushtet. Megjithatë janë lëvizje shumë të rrezikshme që sinjalizojnë që asgjë nuk mund të jetë dhe mund të merret si e mirëqen tani më, kështu që prandaj është kaq e rëndësishme ajo që po ndodh në Amerikë, sepse në vazhdim të gjitha këtyre zhvillimeve që premtojnë të sjellin pasiguri që i kanë çekuilibruar të gjithë nëpër Europë, sigurisht do duhej të ishte një lider i fuqishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që do të jepte siguri jo vetëm amerikanëve, por të gjithë botës, edhe veçanërisht Europës në këtë moment.